Përshëndetje, jemi në qytetin e Durrësit në një ditë plot diell me detin pranë. Do të realizojmë sot një intervistë ekskluzive me violinistin me famë botërore, virtuozin Olen Cezari. Kemi përzgjedhur këtë qytet sepse është dhe vendlindja e tij dhe ku ka më bukur që të takosh Olenin në Durrësin e tij të dashur. Do të jemi pas pak me Olen Cezari. Unë të falenderoj shumë që pranove për këtë intervistë ekskluzive dhe do të nisja bisedën fakt me Durrësin, jemi në Durrës, detin e kemi mbrapa, gjithë detin e kemi nesot. Jemi fiks në ku unë jam rritur. Aty ka qenë një sjani e mbytur, edhe këtu në gjithë kalamajt e asaj kohe vishim me lozni, me topa deti, me... Ka qenë praktikisht jemi fiks ku ka qenë fëmijëria ime në këtë moment. Durrësi ka qenë më i bukur në atë kohë të fëmijërisë suaj apo tani që ju riktheheni në vendin tuaj? Si ka pas totalisht tjetër ngjyrë, tjetër formë. Durrësi atëherë ishte një gjë shumë e vogël se sa tani. Tani Durrësi është bërë me përmasa gigante, është bërë qytet kozmopolitan. Po vin grupet më të mëdha botërore, po investojnë në Durrës, Durrës Yacht Marina, po vjen nga Dubai, një nga kompanitë më gigante të botës të merret me Durrësin. Domethënë, Durrësi ka marrë një ekspansion gigant, Durrësi po bëhet kozmopolitan. Jo vetëm se është qytet i bukur, jo vetëm se është qytet i lashtë, po ka portin, ka lidhje me Mesdheun. Olen, qëllimi i vizitës tuaj në Shqipëri është sërish koncerti i radhës, dy natë në Pallatin e Kongresëve, 5 dhe 6 maj. Kush janë të ftuarit dhe si do të jetë ky koncert? Po patjetër, çdo koncert është ndryshe nga koncertet e tjera. Çdo koncert ka të ftuar të tjerë, ka repertor të tjetër. Domethënë, ky është një investim gigant që ne tentojmë të bëjmë në Shqipëri dhe pastaj ta eksportojmë në gjithë botën. Un kam pasur fatin të performoj në çdo kontinent. Dhe sidomos në Kinë kam kuptuar shumë gjëra, domethënë mënyra se si ata organizojnë repartet e dritave, repartet e teknologjisë të ndërthurura me video dhe kjo e gjitha e ndërthurur me muzikën, siç e bën ata nuk e bën te njëri në botë dhe unë ja vodha me stil atë pak idenë edhe kësaj radhe këtu në Tiranë kam dhe fatin që më kam mbështetur shumë partner, por ja kam dalë të realizoj një gjë gigante. Vin nga Italia një ekip që merr me lazera, kemi drita pa fund, video pa fund, më thënë, është një skenografi e papar. Në koncert keni ftuar dhe ansamblin shtetror të këngëve dhe valëve popullore, por edhe shumë të tjerë të ftuar të huaj. Në këtë koncert kemi shumë të ftuar, kemi të ftuar internacional, kemi të ftuar nga shumë kontinente, nga Italia, nga Peruja. Kemi dhe një nga të ftuarit është dhe ansambli kombëtar. Unë pata fatin të organizoja një koncert në New York ku ishin ata dhe më mahnitën. Edhe i thash, nëse do ke mundësi, nëse do ja dalim të organizojmë të gjë, do isha shumë i lumtur. Falenderoj Teatrin e Operës dhe Baletit për drejtorinë për këtë mbështetje që na dhan. Domethënë ata janë dhe në tur në këtë moment në Kosovë, kështu që janë perfekt. Na erdhën gjërat siç duan. Pak më parë përmendët që keni qenë dhe në Kinë. Të pyes sa herë keni qenë në Kinë dhe si jeni pritur nga publiku? 9 herë. Kam pasur fatin të shkoja të performoja si koncert për ambasadën italiane, ka qenë hera parë që shkova. Dhe pastaj ambasada italiane hapi një lojë që s'mbaroi më, domethënë u fol edhe për koncertin e vitit të ri në Kinë, shkova bëra 5 takime dhe pastaj presidenti kinez vendosi që atë vit nuk do kisha të ftuar të huaj, kështu që projekti, sepse un kam organizuar një video në Murin e Madh Kinez, që është pjesë e projekteve të 7 mrekullive të botës që un po bëj dhe Muri Kinez është një nga mrekullitë e botës. Na u deshën 6 muaj kohë që të organizonim dokumentat, letrat, lejet, municipaliteti i Pekinit, Ministria Brëndshme, Ministria Jashtme, Beni Kulturali, qarë nuk e ke i denë se më thënë sa punë u deshë, por ambasada italiani ja doli edhe më në fund patëm këtë leje të bënim këtë video. Dhe ky videoklip duhet të paraqitesh në koncertin e vitit të ri, por e kemi shtyrë domethënë prezantimin e këtij klipi në Kinë, plus pastaj erdhi pandemia, domethënë gjërat u shtynin çik më shumë, por
Unë e dashuroj pa fundësisht Kinën. Do të thënë Kina për mua është një nga vendet më të bukura dhe më të larmishme të botës. Edhe unë kam një shprehje time tani Kinën, o e adhuron o e urren. Unë jam nga ata që e adhuroj. Sa bukur. Olen, ju e thatë vetë, keni dhënë koncerte në gjithë kontinentet. Të të pyes, cili ka qenë publiku më emocionues, që ju ka emocionuar më shumë në këto koncerte? Eksperienca në Kinë ka qenë e çuditshme, sidomos për raportin që kinezët kishin me performancën time. Ishte shumë e çuditshme sepse praktikisht i shikoj që unë filloja performoj dhe ata mbyllnin sytë. Mbyllnin sytë dhe pastaj kur mbaronte pjesa në fund fare u lërisnin, ngriheshin këmbë si tifozlik stadiumi. Por gjatë performancës duke sigurisht në shumë, domethënë të në ëndra, në mendime, ishte shumë e çuditshme. Kisha bërë vakin ndonjëherë, domethënë të kija përballë një publik që ëndërronte. Je i suksesshëm në çdo cep të botës. Që ti jesh i suksesshëm ka dhe një sekret, natyrisht pra që sepse të gjithë janë artistë, mund t'i bin violinës. Cili ka qenë ose cili është sekreti i suksesit tuaj që e ke publikun për vete në çdo koncert që ti mban? Nuk e kam iden. Besoj që është larmia e repertorit, fakti që nuk kemi një gjë stabil që është ajo, më thënë, problemi ndodh për shembull edhe me këngëtarët. Ka shumë këngëtarë të famshëm që kanë 3-4 këngë të famshme dhe 20 të tjera që s'e njeh njerëj. Ndoshta fakti që ne në repertorin ton bëjmë të kundërt, do të thonë ne bëjmë që 80%-90% e repertorit janë pjesët më të famshme të botës dhe pastaj kam unë 2-3 pjesë mia që i fus në repertor. Nuk e kam iden se kush është formula, por njerëzit e kuptojnë që një gjë që bëhet me mishë, me shpirt dhe me zemër, ata pastaj e ndjekin. Dy vitet e pandemisë sa kanë ndikuar tek aktivitetet tuaja artistike? Ka qenë e tmerrshme nga kjo pikë shikim, por më në fund nga ana tjetër, po ta rrotullosh, e shikon anën e mirë. Si thash, varet se si e shef godën, o gjysëm plot o gjysëm bosh. Po ta shikoja gjysëm bosh, do thotë që ishte tmerr. Ishte, po ta shikoja gjysëm plot, më në fund kisha kohë dhe nuk isha më si top futbolli nëpër botë, po kisha kohë të merresha me një produksion dhe më në fund u ula dhe bëra albumin e ri që kisha 10 vjet që doja ta bëj dhe s'po e bëja dot. Flasim pak sërish për koncertin, nëse zbulojmë diçka nga repertori juaj që do të performoni me violin. Jo, ka pjesë nga më të larmishmet, kam një pjesë e kam me nxënësit, me Zipo Press ta bëja të, kam ftuar nxënësit e liceut artistik të Tiranës, janë një 20 nxënës të vegjel, kalemaj, që do performojnë me mua një gjë, më bëra një masterclass në Tiranë, ku i shpjegova kalemaj dhe kompozimin, improvizimin, dhe i pash me lot në sy kalamaj, do të thon që kuptonin ca gjëra që klasike, muzika klasike akoma nuk i arrinte të shpjegonte dot, dhe i premtova që do t'i ftoja ke koncerti im dhe djeshko a bëra një provë dhe ishte shumë emocionuese. Kjo është një gjë që me Zia Press, Fiorella Manoja me Zia Press, që po vjen nga Italia, me Salcanon kemi bërë një sketch shumë të lezetshëm edhe atë ka pafund, do të thon çdo numër është një gjë në vetë, është një me të ftuar, po vjen nga Italia dhe nga Argentina dy tangeros, do të thon janë nishat e tangos nëpër botë në këtë moment. Fati bën që unë i kam miq edhe i kam ftuar dhe më kanë thënë po do vim, do të thon është një larmi pafund. Dhe pse dy netë rriesh koncerti juaj, jo një natë, ndoshta nga kërkesat e shumta që ka publiku për t'u ndjekur? Ne kemi është hera tretë që ne përsërisim që është dy netë rriesh, dhe kemi pas dhe kërkesa për natën e tretë, por nuk e dim do t'i mbajmë, nuk ja dalim do t'i mbajmë të ftuarit për kaq shumë kohë në Tiranë, por ka kërkesa edhe për natën e tretë. Pas koncertit të Tiranës, çfarë planesh keni në të ardhmen, koncerte të tjera që ju do t'jepni? Pas koncertit të Tiranës do shkoj se kam diçka për të bërë në Stamboll. Pastaj do shkoj në Tunizi, pastaj në Francë, pastaj fillon vera dhe kur fillon vera pastaj është pa mbarim puna. Në verë kam dhe një projekt unë në Shqipëri që është një festival që quhet Festivali Porto Palermos, po pastaj ato janë projekte tjera, për ato do flasim prapë. Së fundi një mesazh përshëndetje për gjithë ato që po na ndjekin nga Olen Cezari. Uroj që me shëndet t'jeni mirë, uroj që ta kemi kaluar sa ta lejmë mbrapa këtë pandemi që na hiku, e di që në Kinë akoma po e vuajn, por do kaloj, mos e merrni me shumë stres, ne ja dolëm, do ja dilni dhe ju. Unë të falenderoj shumë dhe të uroj shëndet dhe suksese. Mirë pafshim.